Banorët e Krujës, Fushkrujës dhe Thumanës vazhdojnë të protestojnë duke bllokuar autostradën Thuman-Kashar, pasi kërkojnë hyrje dalje në këtë rrugë. Në protest ka dhe prezencë të shtuar policie. Incidente ka pasur vetëm në fillim kur protestuesit kanë çarë kordonin e policisë dhe kanë bllokuar qarkullimin. Mësohet se ka një shtim të qytetarëve që po protestojnë duke kërkuar hyrje dalje në rrugën kryesore. Në një prononcim për mediat, banorët shprehen se duan hyrje dalje në rrugë, pasi nuk kanë mundësi për të shkuar në punë. Ata janë shprehur se këtë çështje do ta çojnë edhe në SPAK, dhe se po ashtu do të kallëzojnë ministren e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Ballukun dhe autoritetin rrugor shqiptar. Po ashtu banorët kanë njoftuar se të hënën do të protestojnë përpara parlamentit. Do ta çojmë në SPAK çështjen e mungesës së aksesit në autostradë. Të hënën në orën 16:45 do të protestojmë përpara parlamentit. Të martën në orën 18:00 do të protestojmë në aksin Thuman-Kashar. Do të kallëzojmë në SPAK Belinda Ballukun dhe ARSH, janë shprehur banorët. Banori 1: Rama nuk di nëse është shqiptar apo jo. Nuk na japin përgjigje. Të vi gjithë kjo policia e shtetit këtu është turp. Ne kemi dalë për të drejtën tonë. Këtu është rotondë, nuk është pjesa autostradës. Janë qindra biznese që janë bllokuar. Protesta nuk do të ndalohet asnjëherë. Mua biznesin ma kanë darë në dy pjesë. Nuk kemi rrugë për të shkuar në punë. Le ta bëjmë pagesë, por vetëm duam hyrje dalje në rrugë. Ne këtë gjë duam. Do ta çojmë në SPAK çështjen e mungesës së aksesit në autostradë. Banori 2: Këtu nuk ka zgjidhje, ka hekura. Po tallen me ne. Ne nuk jemi të varfër, jemi të vjedhur. Ne jemi sovrani dhe ne duhet të vendosim. Të vendosim hyrje dalje për në rrugën kryesore për çdo fshat. Aksi Thuman-Kashar, rruga për jari. Deri në 4 herë më shumë se rrugët europiane i ka kushtuar Shqipërisë koncesioni Thuman-Kashar. Një raport i Bankës Europiane të Investimeve tregon se në 2021-shin, një kontratë koncesionare për ndërtimin në një autostrade në Çeki 32 km të gjatë, si dhe mirëmbajtje për këto 28 vite, do të kushtoj 16.5 milion euro për kilometer. Ndërkohë një koncesion tjetër, Kakavaz Bypass në Letoni, ndërtim dhe mirëmbajtje për 20 vjet, do të kushtoj 14.2 milion euro për kilometer. Në Shqipëri, Gener 2 ka planifikuar një koncesion me vlerë 1.3 miliard euro për 35 vite. Ndërtimi, mirëmbajtja dhe transferimi i saj do të kushtoj 61.9 milion euro për kilometer. Vlerë 3 deri në 4 herë më e lartë se partneritetet europiane. Vlera është shumë më lartë, krahasuar edhe me vetë shifrat e qeverisë shqiptare, e cila në listën e investimeve strategjike 2019-2020 zbulonte se me fondet e veta rruga do të ndërtohej për 169 milion euro, ndërkohë me marrëveshjen e re të negociuar nga qeveria, tarifa për rrugën do të indeksohet me inflacionin dhe në 8 vitet e para shteti vendos garanci për 22.8 milion eurosh që të mblidhen në të ardhurat e planifikuara. Koncesionarit i njihet të drejta dhe për të mbledhur të ardhurat shtesë, për të cilat do të paguajë vetëm një tatim fitim. Në këto kushte, barra e tarifës mbi qytetarët e bën ndërtimin e kësaj autostrade më të kushtueshme edhe se autostradat e cilësisë A në Greqi dhe Itali. Por projektet infrastrukturore në Shqipëri kanë treguar se përveç kostove të larta, nuk ofrojnë as sigurinë për qytetarët. Rrugët të cilat edhe pse kanë gllabëruar miliona e miliona euro, janë një rrezik i vazhdueshëm për qytetarët, të cilët udhëtojnë çdo ditë, për shkak se mirëmbajtja është një proces që bëhet me hope.